Ishtë këshiltari sigurisë komtare Mike Flynn, ishte shpreu rigachëm të dëshmonte në seansa dëgjimore mbi përfshirje në Rusisë në zgjedet presidenciale amerikane, duke kërkuar në këmbim imunitet nga ndjekja penale. Një përgjigje ka ardhur për këtë kërkes nga Komisioni Zbulimit të Dhomës së Përfajsuesve, por ajo është refuzuar. Kreu i demokratve në komision, Adam Schiff, tha se kërkesa është shumë e rëndësishme dhe interesi është i math për të dëgjuar dëshmin e ti, por është herët për të ambrojturat të nga ndjekja penale. Vetë avokati Flin sëqaroj se për momentin kjo nuk është e sigurt. Dy komisionet e inteligencës në Senat dhe dhomën e përfajsuesve, ashtu dhe FBI-a, janë duke e tuar lidjet e Flinit me Rusin. Takimet e ti me ambasadorin Rus në kone e fushatës i kushtuan një generalit e dhe vëndin e punës. Presidenti Trump pas vendimit të Flin, shkroj në Twitter sa i duhet të kërkojë imunitet për atë që konsiderohet gjueti shtrigash. Dëshmia e Flin do t'i thedrit, bibisedat e vitit të shkuar me sti dhe ambasadorit Sergej Klisjak, Rusia e ka akuzat për hakerin e posës elektronike të partiz demokratike dhe përfshirje në zjedjet amerikane.